Tani kemi një tjetër recetë dhe unë po afroj pak produktet këtu. Po. Do një recetë mish qingji me klitharaqe. Që janë ato makaronat e vogla që ngjajnë si oriz. Ato kanë disa në italisht quhen minestra. Ne dhe grekët i quajmë klitharaqe. Ashtu? Po. Okej. Okay. Ne i quajmë makaronat vogla. Makaronat vogla, jo. Klitharaqe quajmë edhe ne. Edhe ne i quajmë klitharaqe. Janë një produkt i cili nuk është shumë i njohur në Shqipëri, nuk është përdorur vonë dhe sidomos përdoret në pjesën e suprave përgjithsisht, por ka edhe mënyra të tjera alternative të përdorimit të klitharaqeve. Mishin e qingjit, ti e paske marrë me dhjam, me kocë, me mish në gjitha. Patjetër ashtu duhet, ashtu duhet jetë. E kam zier. Do kavardisim tani këtu preshin edhe pak qep, që më duket se qepën nuk e kam. A bash, a bash, e marrim qepën se do shohim në këto momente dhe grafikën e kësaj recete. Nisim kështu recetën e dytë, mish qingji me klitharaqe. Për të realizuar këtë recetë ju nevojitet 2 pika. 2 pika. 500 gram mish qingji. 150 gram klitharaqe. Ju duhet gjithashtu një qep. Një gjysëm preshi, një domate, një lug gjelle sigurisht me salc, një thelpi hudhër, ju duhet pak piper i kuq, pak piper i zi, vaj ulliri dhe krip, pa. Një taljer, një thik, një thik që të grim qepën. Që të grim qepën. Ndërkohë tiganin, këtu ke vendosur çfarë ka këtu? Ai është lëngu mishi që kam zier mishin. Okej. Okay. Paska dhe pak presh. Pe, pak presh, po. Okej, okay, shumë mirë. Se i futa dhe pak presh kur e zjeva, që të marrë. Po, po pra. Dhe tiganin, do të ndezim këta pa? Do të ndezim. Këta, po. Këta, këta. Okej, okay, se është ndezur e atje. Ndezim këta këtu. Të hedhë pak, pak vaj ulliri. Pak vaj ulliri. Apo vaj ulliri. Jo, ulliri, ulliri. Këtë të shirosh ti. Dhe voilà. Baj ulliri. Po. Në gjellë, sepse unë nuk jam fort pro me thënë të drejtë, po jasë më mjësë po flasë, pasaj të fillim të debatojmë pak. Jo, pasaj këtë gatimin, zakonisht njerëzit e bëjnë, pasi e ndërtojnë të gjithë si gatim, e vendosin në një tavë, sepse nuk duhet të bëhet shumë e lëngshme. A, du t'i dhem piksur, e? Po, por ne do t'a hedhim në tavë dhe do t'a lëm këtu. Mi. Do t'a hedhim në tavë dhe do t'a lëm aty. Okay. Unë do t'a hedhë edhe preshin edhe qepën në të njëjtën kohë. Imaginojni aromat. Po. Po tani ç'o të bëjmë? Bëj shaka sa asgjë. Nuk bëhen pa qep. Absolutisht. Bëj shaka. Them drejtën, këtë e bëra di në shtëpinë time. Hë dhe. Dhe doli shumë e mirë. Doli speciale. Nuk e diskutoj. Përgjithsisht Florenca, të themi të vërtetën që receta që ti bën këtu në studio, ti më përpara, ose i ke bërë, ose sapo i ke bërë në shtëpi. Dhe është një praktikë shumë e mirë, faktikisht, televizive kjo. Po. Ju, që jeni duke na ndjekur, bëjni si pas shefi tuaj, se nuk keni kamera atje, edhe nëse qepën e preni pak më trash, se është fundi botës, e reguloni rrugës, kështu që nuk ka asnjë lloj problemi. Më pas ka rënë një letër këtu. Jo, unë po shikoja si e kam prerë unë, po jo, mire pas kam prerë. Nuk e kam prerë shumë trash. Jo, jo, po shaka unë, shumë rregull. Thashë se e kishe me mua. Jo. Florenca, ime e dashur, jo diçka e kam me ty. Jo, jo, më e kam. E kam për ambisa. Doja tani sa të bëhet qepa, qepa, çfarë do bëjmë? Qepa. Do bëjmë qepën. Do ham, unë them ti ham këto. Ë? Ti hash? Ja, ja. Ja, ose do dalje bukur shumë e pas. Jo, po janë 12 cop, nga 2 duhen 24 cop aty. Ja. Ti numëroj. Numëroj. 1 2 3 o janë shumë. E pra, kështu që... E sigur që i ka numruar, një më një. Jo, jo, ja. Je nga kur, ta? Jo, jo, jo. Më fal. Ja, ja, ta të mund dhe të më besosh për atë zot që si ka numruar. Për shaka. Nuk i ka numruar se preva atë grykën e qeses dhe direkt i zbraza aty. Ju se s'më shkoj mëndje, thasht i numruar, sa shu do bëjmë, po nuk i numruar. Ska që, për shaka. Kështu që nuk i kam numruar. Qepa... Pastaj vet isha unë këtu, pse ti numëroja? Në fund fundit thuaj, i zoti punës thuaj, ja, se jo.
Qepa po bëhet, lëngu sigurisht po ngrohet, sepse lëngu është tani, ju e kuptoni fëmijë që është para përgatitur, po? Po, tani sa të bëhet qepa, do hedhim copat e mishit ke qepa dhe ke preshi, do t'i kalojmë pak kështu si në kavardisje, pastaj do të hedhim domaten, do të hedhim salcën dhe në fund fare do të hedhim klitharaqe. Do t'i bashkojmë të gjitha bashk dhe pasi të kenë marrë valë në tenxhere, unë do t'i hedh në një tavë dheu, do t'i mbulojmë me kapak dhe do t'i lë aty në zjarr. Okay? Problemi është, Jarmal, më falë. Problemi është që nuk kemi kohë. Problemi është që e para njerë unë mbuloj gjithë borë të planin, këtu, nuk kam të bëjë. Po dilë këte e moral bën nga kroke. Po jo, se po dojla e mbuloj, një kjo. E dyta, përveç kësaj, është problemi është që unë e kam e 51 dhe unë kam edhe 6 minuta ko. Dhe 6 minuta? O, zot i madhë, o, zot. E kjo është vështërsi, Albana? E dija që do fillon të të makoj. Po kjo është vështërsi shumë e madhe. E dija, e di, s'ke faje. E di unë, por, qartë të bëjmë tani? Shqyqyr që miqë tanë kanë filluar të besojnë prekosh, faktikisht, e këne, edhe janë shtuar publiciteti. Po, pa tjetër, pa tjetër. Këtë audienca vetë. Kështu që do duhet që të të menagjojmë më mirë kohën ne. Mirë që s'fugojmë. Po, me vrapë. Për fugojmë, fugojmë ne, po, që si ka. Si do që tjetë, si do që tjetë. Ne do ju të regojmë mënyrën, basës do arim do të realizojmë dhe në fund, por ama, në kanalin të nëzyrtarë në YouTube, APS News Albania, dhe te APS News Pikale, të keni mundësi ta shikoni të përfunduar. Tani, që të hedhim të nëse fobulon? Ule temperaturën aty, ule. Ule. E ula. Do hedhim gjithë të gjërat. A, këto të hedhim këtu? Po. Më jep mishin vërë këtu. Hedhe mishin. Po. Jep, ose e marë pastaj. Të duhet kontrolojë pak edhe furën. Oke. E mbulojmë, gjithë mund e mbulojmë, që sa më mbuluar ti edhe sa më pak avuj të shkojnë, aqë me mirë do bëhet gjela. Pa, pa tjetë, pa tjetë. Në regullë? Po. Edhe ato po bëhen, ato do t'i nëzjerim, pa tjetë, për 6 minuta ato do t'i nëzjerim. A hua? Po. Se di. A, se di? Do t'i nëzjerim dhe ja t'i heqë dhe këto sikur më pengoj. Nuk e di. Pasaj po i shof mirë, Florenca, shumica janë gonxë, po njëra më duket është tulipan. Po mire, ajo është e para, Alban. Se më nga të spontani. Ajo është e para. Më afro këto gjyra të afër, më afro këtu. Po klitharaqet, kur hidhen? Ti hedh pak, unë i kam hedhur kri pak, po do t'i hedh kësaj qepës edhe pak. Më afton. Klitharaqet do t'i hedhim gjitha këtu dhe do t'i bashkojmë pasaj që gjitha në lëngë, Alban. Asi gjë. Këto i kanë futur në ujë, për arsye që ato të bymehen, edhe të jenë sa më të gatshme për të gatuar. Do t'ja derdhë këtë ujën, ja t'ja kulloj. Kulloj, e? Po. Ndërko që tani ne kemi filluar televizim shumë shpejt në studio, dhe është sfidë më vete nga regjia për të ndjekur. Ky është një proces që unë e bëj në shtëpi, vetëm fugoj. Më beson që vetëm fugoj? Kje fjalla fugon, mua më shkatro vardë. Vrapoj. Digjo, po ne, shiko, ju të rinjt edhe mund t'i largoni këto gjëra. Po mi tani, persona që kanë bëjemi fuga, se njohim publikisht. Se që kam alergi, nga kjo mbi emri unë. Ashtu, e? Unë. Ti, e? Po. Oke. S'po flasmo. Po mos folë. E bylla. Me cili prej fugove ke? Do të them një histori. Jo, mos më thuaj. Jo tani, jo. Do të them basë emisionit. Basë emisionit pa të regoj një histori me ndë një fug. Po. Jo, me fugat vjetër, jo me këta trinët nuk i një fare. A, oke. Dhe regu. Tani? Tani? Do hedhim pak nga lëngu. Atë tavën e dhez do të ma bësh gati, ja ke këtu, Alban. Këtu. Si ti të regoj vëndet unë? Po, po, është, po më thua për këtë ti? Tavën e dheu të boj kafe. Ta? Me kapak. Jo, me kapak. Më së pëqesh, po përse së dheu kjo? O, Alban, po poshtë mërë, Alban atë kafe, në atë me kapak. A, jam unë këtu. Po, pra. Më falni, po shduke më pak. Po, pra. Se më shkrive. Po dha dhe domaten, dhe ke domatja kisha edhur dhe një thelbi hudhër. Tani, do t'i përzjejmë këtu, mire mirë. Ti kishe fjale për këtë tavën e bukur. Po. Kja shumë e bukur. Lorenca. Pse qesh? Ta nuk përna nuk përqesh për qaj. Ja sa ti kalojmë dhe në tavë, edhe ajo do zjej aty për qef të vetë. Për qef të vetë, po ne s'do shojmë gjë, pa. Ja, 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 tani, tani. Një minutë. Ma afro tavën, Alban? Po. Të eqim për para copat e mishit, t'i vendosim aty.
t'i ulim temperaturën. Edhe, vendose tavën aty tani Alba. Tu sipër? Po, po, sipër. Po mirë, në fund mund ta vendosim në furrë nëse duan na mvisat? Po, të duan ta vendosin në furrë. Po edhe kështu bëhet. Okej. Mos na hiq kapakun, ë? Jo, është kapaku i kësaj. Okej. Të duhet? Jes, një minutë, shoh se mos ka nevojë, më largo këtë. Po. Ne po bëjmë tavë që të dali për e shishme, ë? Nuk po bëjmë tavë për vrap. Ne po bëjmë të dyja. Po. Edhe për vrapojmë, edhe po bëjmë tavë. O, më duhet ta mbyllim. Ja, ja, Alban Barova, sa ti edhe dhe pak lëng, edhe mësi dhe pak vajnë e ulirit. Po, pa tjetër. Pak piper të kuq. Erzat. Po. Kapakun. Dhe kjo në temperatur të ullët, po. Të zjej sa të doj. Sa ti doj e bardha zemër. Po. Hidhi pak piper, Alban, të lutem. Me këtë rast e jedhemi dhe sobës piper. Po, ti bëj një hapje këshu unë, që të zjerë e hata jo. Sa e mirë. Ja pra të dashura... Amvisa. Amvisa, kjo është tava, unë temperaturën për ullë tek pesa, do me thënë të gjysma e nivellit lartësisë të temperaturës, dhe do të alë këtu të zjerë në qeftë të vetë, sigurisht do t'i vëdhe kapakun gjysëm të mbyllur, në qofë se do një të mbyllur, do të alini ke treshi, te më pak se gjysma. Më pak se gjysma. Mbyllë dhe vërë të treshi? Se një tani do të mbyllur më dhe ne? Oke, shumë. Atëherë, ndërko, të rënda filat... A e mori Ermali me foto? E ka marrë me foto, me video, me gjitha Ermali. Oke. Ka mbaruar punë Ermali me atë pjesë, tani jemi të kë të rënda filat, shikojni, nuk janë bërë. Por kushta që s'janë bërë? Ja, por nuk janë bërë, duan edhe pak. Shikoj, tani duan. Duan edhe pak, mirë, dakor. Por nuk ka rëndësi kjo, rëndësishme është që ju të reguam mënyrën se si të realizoni, dhe pasaj në kanali tonë zyrtarë në YouTube, dhe sigurisht kpsnews.al, do keni mundësi të shikoni të përfunduar të dyja recetat, edhe tek Florenca, tek Instagrami i saj dhe tek Facebooku i saj, ka dhe ca video backstage i Florenca, qila ti hedha aty dhe shumë mirë bënë, të janë shumë të bukura, kështu që në ndishtë kudo, sepse realisht mundësia për të gatuar me ne është e pa fundme, dhe ne gatuajmë thjesht dhe plotësie, dhe me shumë dashuri. Në fakt, recetat janë bërë të dyja, por në thjesht duhen ato minutat që ti servirim. Kjo është e vërtet. Faleminderit, do shihemi të hënën bashkë, gëzuar Pashkët. Faleminderit edhe juve me miqtuaj, gëzuar ato Pashkët, në qofë se festonë, ju thrasin. Jo, po nuk ka rëndësi, rëndësishme është për mua që të festojnë. Po, pa tjetë. Nuk ka rëndësi kush festonë, qa festojnë, rëndësishme është që ketë festa. Njerëzit kur ka festa, bëhen më të mirë. Po, më të mirë edhe ju pëlqen të jetojnë. Absolutisht, kjo shumë e vërtet. Publicitet dhe do rikthehemi vetëm pas pak, do vazhdojmë të flasim tashmë prapë për Pashkët ortodokse dhe për Pashkët në përgjithësi, do flasim pak për vezët vetëm pas pak, kështu që mos u ndani nga ne.